Ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili ndodhet në qendrën e paraburgimit në Hag, që nga nëntori i vitit 2020 është duke u gjykuar për krime lufte dhe për vepra penale që lidhen me pengimin e drejtësisë. Gjatë një fjalimi të fundit, Thaçi kritikoi vendimin e mbajtjes së një seance të rëndësishme gjyqësore pikërisht në 28 nëntor, duke theksuar se kjo datë ka një domethënie të veçantë historike dhe kombëtare për shqiptarët. Por nderuari zoti gjyqtar, është me interes që në këtë gjykatë të mos ndodhin gjëra që nuk lejon të ndodhin në shtetet uja përkatëse. Si çdo popull edhe ne, shqiptarët, kemi historinë, traditat dhe vlerat kombëtare dhe shtetërore. Mendoj se caktimi i kësaj seance pikërisht sot me 28 nëntor do duhej evituar. Mbajtja kësaj seance pikërisht sot me 28 nëntor për mua dhe çdo shqiptar është befasi jo e mirë. Nderuari gjyqtar, së çdo shqiptar ka festë kombëtare, shtetërore dhe familjare, sepse është festa e dinjitetit dhe krenarisë kombëtare, ku si çdo popull i lirë në botë feston edhe kujton. Sot, çdo familje shqiptare dhe institucion edhe i Kosovës edhe kujton edhe feston. Prandaj, mua nuk më mbetet tjetër për t'i uroj shqiptarët për festën e 28 nëntorit të festojnë bashkuar, krenar dhe me dinjitet. Pavarësisht situatës në Hag, ish presidenti uroi shqiptarët për ditën e flamurit, duke theksuar se nëntorët e tjerë do t'i festojnë bashkërisht me popullin e Kosovës. Deklaratat e tij nënvizuan ndjeshmërinë e figurave historike dhe institucionale të vendit ndaj ditëve të shenjta kombëtare, duke ruajtur rëndësinë e respektit të simbolit kombëtar dhe në rrethanat më të ndërlikuara ligjore.